Aftësi, art dhe profesionalizm ka qenë aktiviteti organizuar një ditë më parë në shëtitorin bregdetare të qytetit të Vlorës. Shkolla tregtare, industriale dhe Naim Frashëri ka qenë pjesë e aktivitetit organizuar nga zyra vendore e arsimit Vlorë. Nxënësit e këtyre tre shkollave kanë qenë protagonistët e vetëm të stendave të krijuara nga vetë ata, me produkte të ndryshme dhe vërtet interesante. Ndërsa pjesë e këtij aktiviteti jo vetëm qytetar dhe kalimtar, por dhe nxënësit e shkollave nëntëvjeçare, të cilët pritet t'i bashkohen arsimit profesional. Nga drejtuesit e institucioneve shteksuar rëndësia e profesionit që marrin nxënësit pas përfundimit të arsimit profesional. Stenda e shkollës tregtare ka pasur mjaft interes, pasi nxënësit kanë gatuar në lungomare live aty përballë tyre. Tani po bëj një panair, e mundsuar nga shkolla tregtare. Është për herë të parë që po zhvillohet një panajër i tillë dhe çdo gjë po mundemi ta bëjmë këtu. Ta tregojmë çfarë po bëjmë. Jam viti 4 hoteleri turizëm. Shkolla më ka mësuar shumë gjëra dhe tani që po mbaroj dhe shkollën, e falenderoj shumë sepse më ka bërë të jem ky që jam tani dhe te Marina Bay. Te Marina Bay. Po. Çfarë bën specialitetin? Specialiteti im është më i mirë, është krudua zgara, kryesisht i kemi mësuar të gjitha. Nga pak dhe falë shkollë sigurisht. Dhe tani presim të mbyllim, depse me pak e shardhje, se në do nga mungoj shkolla. Dhe tani receta që po bëjmë, është një risotto eftot, e marinuar me perime, vaj, kript, grana, majdanoz, me gjitha perime të si në spresisht. Përshëndetje, sot jemi në një event organizuar nga shkolla tregtare, ku shpalosim aftësitë tona, çfarë kemi mësuar në këto 3 vite të shkollës tregtare. Tu kemi një pene kungull karkalec me salcë roze. Tani jemi në fazën e me bërjes të kremozitetit të kësaj paste. Kjo është era e parë që gatuani në shesh përpara. Po, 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 falë shkollës tregtare. Edhe si ndiheni kur shikoni një publik të madh? Shumë të emocionuar dhe të vlerësuar në njëjtën kohë. Çfarë viti je dhe çfarë profesion? Në vitin e tretë për hoteleri turizëm. Po, viti parë. Hoteleri turizëm. Të zgjedhin shkollën tregtare sepse do arrin diçka në jetën e tyre. Edhe pse procesi regjistrimeve nuk ka nisur ende për arsimin e mesëm, dëshira e shkollarëve ka qenë e madhe për të qenë pjesë e shkollës tregtare. Atëherë si të quhen dhe nga ku shkollë vjen? Që më quhen Denis Dirza dhe vin nga shkolla Rilindja, te rrugë e re. Tu po. Jeni për herë të parë që shikoni shkollën tregtare? Po. Po. U ka lindur dëshira që të jeni pjesë e kësaj shkolle? Po, më ka lindur dëshira. Ti do vish të regjistrohesh? Po, në shtator. Çfarë bën? Për pasi qer. Arsimi profesional përfshi dhe shkollën Naim Frashëri, janë institucionet që i pajisin nxënësit me aftësi të mëdha për të përballuar tregun e punës, duke dalë në fund të procesit 4-vjeçar, profesionist të vërtetë.